Promo Plus. Dyer dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plus. Të ndërëm shikusi për shëndesmi nga oda e gostivarit këtu në gostivar me pranar në Gzim Azizi, ku veteroni i kongës dhe duajeni i kongës, perle e kongës gostivarit, Maksud Deari, ka zgjedhë këtë vend, të mrekullu shumë, shka shumë kush do t'ja këtë lakmi, kur ta shif këtë odë, këtë mikpritje këtu. Bëca Maksud Deari, mirë se gjetëm në odën e gostivarit. Zotë në Gjemal Berisha është nderi i veçantë imi për prezencën tuaj në këte emision. Mirë se kini ardhë edhe të ndjeheni si në odat tuja. Faleminderit, faleminderit. Ju lutem prezentoni shokët tuaj që t'i dimi edhe t'i njofim. Këtajnë shokët tuaj. Ma shumë se sot me të, unë e kam njëre që pa bazin nga Medvegja, e kam marë profesorin, por me nderuën këtë anë. Sigurisht. I kam shprej shumë ere, se para se t'ja fillojmë me tyje, ne kemë nostalgji, këngëtarët e hershëm, edhe këngëtarët e vjetër, se kemi bo dhe vjetë, se në këto treva kemi qenë shpesh në darësma, edhe kemi një nostalgji shumë të hershme për mikpritin, për bujarin e këtune trevave shqiptare. E sidomos, gjithere vujtet e tyne, të konave të ndryshme, kur ne kënojshëm të vjetrit edhe të rritë qanin, e sidomos me kanë gurbetit, sepse është njoftun me polifoni e me kanë gurbetit kjo trevë. Kush është Maksud Deari, tash do të nga tregon, shokujit, koleguit, që ka orë nga Kërqova, prezentuhet lutëm. Prezentuhet Diazini nga Kërqova. Po. Shoku Dashameli dhe Silvau i Maksud Deari. Faleminderit. Vjetër e kemi kalu 55 vjetë në vazhdim. Faleminderit. Faleminderit, në vazhdim. Zotniu është vajit në Sufi nga Kërqova. Po. Shkrimtar dhe poet, adhurus i këngëtarve. Po. Këngën më të re ka shkrujt për të gjithë këngëtarët. Ta është dalmi anina, ta është dalmi të atë pjesët. Afrimi profesori muzikës ishtë dhansim... Afrim Kushi. Afrim Hajdari. Nga Gostivari. Nuhi Hajdari në këm pas kolegë, babën e ti është i ndjerë. Ndjesë posë. Ka qëmburri mirë dhe kalon mrapa tre profesorët muzikës gjemë të ti janë të shkëllqyshëm. Një detaj. Zotnija... Këngëtari mirë njohur tani e kanë gjekë rrugën time me kankë, burimore me kankë, kreshnike me kankë, patriotike, zotni Sinan
Zylbehari, i lindun nga fshati Strajan, po jeton qytet. Bravo, bravo. Tash një detaj, ky bur nga Kërqova, nërgjimtar, Vahidi, po? Ky qysh në vitin e kalum, ka insistue që ta bojmë një emision në këto treva, e sidomos për tyje, me akushtu bases maksut një emision, edhe ka ardhë, enkas ka ardhë prej Zvicre për emisionin ta bojmë. Kjo është një nderi madh për mu që nuk kam fuqi edhe mundësi edhe nuk di si t'i shpërblehen. Se ai ka shkruajt kangë për Maksud Deharin si adhuru si kangës. Se unë këm këndu edhe në Gostivarë edhe në përgjithë Macedonin, po adhuru si kërqovarëve këm qënë shumë për kangët që këm këndu. Hajde dhe zotin i ditë që dolmi edhe anena ka këna kënduhe, dëvojmë edhe emisioni dhej të prespa. Dheri të prespa dolmi anena, i shala vjen kësmeti dhe dolmi anena. Kush është Maksud Deharit dhe të flasin edhe kolegët mirë po tash pikës pari për shikusit tonë, një veteran, një përle kongës të pologut, po dhe mbarë shqiptarijës, i cili ja kushtoj jetën edhe shëndetin kongës në konat mashtira. Kur fillove me kongë, Vaca Maksud? Maksud Deharit është i lindur me 6 maj 1923 në fshatin Gjonovica e Poshtme, komune e Gostivarit. Bravo. Kam fillu të këndoj qysh kur kam pas 6 vjetë. Rjetë për një familje këngëtarësh. Ka këndu baba, ka këndu vlaj math, ka këndu di motrat, po këndojnë edhe fëmijët e mi. Emni babës edhe dy vlazen. Emni Qashiv Deharit nga Gjonovica, vlazit i vlaj math Nakil Deharit është indjerë, më vjen keqë që nuk ka pas mësi tjetë në ketë sofer. Fazit Deharit është Gurbeqi, gjindet në Vjenë. E përshëndesme? E përshëndesim Fasliun, e përshëndesim edhe Agronin, edhe Nuriun, gjemte edhe Vlaut Math, që edhe ato janë pjesmarës të këndës. Fmitë të të cëllët, po dalmi tash kjo pytje do tjetë e fundit, po mos i e cekje fmitë të të pasarës të të kusha djali? Djali është Kujtim Deharit, do të vije ma vonë, se është më punë në Shkup, është biznismen, edhe duhet... Konga por, atë kujtuat konga por për në publikut, ndarë se ma pon me një ahenga, po atë kujtuat cëllën konga ke kënu që ke fillue, paka shumë a i sythi i por, apo si me thonën e agu i por i artit që t'ka linë. Konga e par ka qenë Zoktahiri, kum ka mbet, natë me hanë e ka ra me fjet, e ka zanë unë rakije e shkret. Po, kjo ishte strofa e parë, unë babën e kumë pas Gurbeqi, a kisha gjagjajnë në shpi, a i merte në përkonace. Po, e më basi prezentoheshin ato shehiret e katundit. Po, atere a i më thoshte Maksud, hajde me babën, unë dilësha në gjumë edhe me njerë janisha një tre kangë shkollë që i kësha mësu prej vlaute dhe motrës më të madhën që shkoshin. Mi po, ishte një knatësi për ato misafirët, se si mund dhe të ki 6 vjeç fmi të këndoj solo. A solo? Që atë të ishte në bytë? A të përcjeli dikush me instrumenta, po pa instrumenta? Jo, dilëshe unë ati vetë, a fuqa. E kjo musta ishte, kjo konga që... Zoktahiri. Zoktahiri. A është konga se nëllë qenë po thratë një zonë kjo konga? Po une të tërbëj dretën një minxovica ime prej rekës e përme, kur kom qënë i vogël, ma ka mësu ajo, Zoktahirin. Po. Sigurisht ku është këndu, nuk e di, kresore... Puna kresore ti e ke këndu e? E kom këndu në përbëhotët burave. Thamë prezentimit jytë i parë, konga parë po. Filimi... Pastaj, mas e kënove kongën, edhe fillove me morë hapa, ka dole me këndu bashkove për shokve, me kënue, me bo një grupë, apo në shkollë për najdi shkollës, apo për najdi shka ke dalë s'kinë?
Po shkollën fillore e kam kryer në fshatin tim, në Gjonovic, 4 vjet. Edhe në ato festat e shkollës, po, mësues më çoshin të këndoj. Po. Përveç me e ka qenë një shok i ngusht, Shefajet Veliu, edhe ai ka qenë kapacitet mirë dhe ma bashku si këngëtar. Po. Edhe kemi këndu bashkë edhe në Përruada me ate, i pa i ta shobo për Ahmet, është i ndjerë. Basi kryeva shkollën fillore, erdhën të djeqare në Gostivare. Kam udhëtu 4 vjet prej Gjonovice në Gostivare. So kilometra? 13, edhe 13 këtheshëm. 26. 26. Që ishte maj keqja, u registrum 15 vjet, mbeta fulkaton vjet. Më një dorë çantën me libra, më një dorë një shkop, më më hanë uqtë edhe qëndë. Venë malorë, a? Venë malorë, 13 km prej Gostivare. Po, po, po. Arsimtari dhe këngëtari i mirë njohur, Shaban Stafa. Po, ku të vazhdim dhe t'i qëndë. Ishte arsimtari i muzikës, a i më hetoj se jam këndëzat bukur. Talent, i talent. Edhe në profesat shkollore, fillova të këndoj gjithmonë. Solo, edhe këm këndu duet mi Gjemilje Keqaj. Me? E motra e Hanife Sefulla Reçanit. A, po. Me këm pas shoqe klase. Ma e vjetër se Hanifja, po, ajo? Ma e re. Ma e re. Ma e re, Hanifja ka qenë ma e vjetër. Ma e vjetër. Edhe këndojim duet me atë. Po që është për të përmend këtu? Hajde të lutëm. Kur këm rri klasën e 8, në gjithë qytetet e Macedonisë, Tetova ka qenë rreth në atë kohë. Kërkoj falje. Lutëm. Edhe është mbajt një festival i shkollave të djeqare. Tetova. Tetova. Në domin Shpinë e Kulturës, në vitin 1958, në fund vitit shkollor, ka qenë dokuni qërshorë, Maksud Dehari ka marrë vendin e parë për i gjithë rrethit. Shkollave të rrethet, rrethit, po, qyteteve. Me këngën Hajde, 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 Moj Selvije. A... E kam pas këndu ba bukur. Më vjen dërmen se kryetari i komisionit ka qenë Gani Jaja. Gani Jaja ka qenë prej Elbasani edhe ishte virtuos i kret instrumenteve. Ki djallë, tha pas Kaza Bilbili, e meriton vendin e parë. Bravo. Me 9.000 dinar dhurat që ka mërë, për herë të pari kom hek teshat e leshta. Pantullet leshta, qorapët e lesht, qëfar dëtoje, edhe bata, u thashin ato, o pinga, po qashtu, po, për herë të pari. Edhe kom bjeni këmish shkurt që kështu, si ki zot niu, një palë pantullet linta, një palë qorapë, një palë patika me ato ku më shku në normalet shkupit. Bravo, bravo. Zë flyshman. Me cilën kongë thoi, hajde, hajde, Moj Selvija. Hajde, hajde, Moj hajde, Selvija. Hajde, pak, aja thoi në vish pak. Hajde, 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 Moj Selvija, jesi li buris, o gjamadani, Ashte paska i aman, ju thamë shirë gjirë, shtatë të elëzi. Bravo, bravo, falem dirë, bravo. Dire t'juve. Falem dirë. Prani poskone vasha, prani për e fjumi, prani ka dale vashe moste, Prani ka dale vashe moste ngyte Prani venu mbyqa dil për bredjale Qishë zortit e se ty për muë Qishë zortit e se ty për muë Thank you.
juajnë. Me knatësi më të madhe. Bravo. E përshëndes shokun tim të ngusht dhe bashkëveprimtare im në shoqërinë kulturore artistike Besa e Gostivarit, Hajrulla Volina, arsimtar i muzikës, i lindu në Strugan, por është rrit dhe o martu, ka vepru në Gostivar. Pas kjo. Dhe bashkë ka qenë edhe në grupin tim në përdarsme. Bravo, bravo, do t'japë një fjallë. Një ko, edhe është njeri i nderuar për Gostivarin. Faleminderit, respekt. Dhe ka dhënë sukseset mëdhaja në edhe nga një respekt. Veprimtarinë e muzikës. Mirë se erdhe, faleminderit që ke gjetë ku, prof. Si u drejtësi orkestrës edhe korin, grupë këndurës. Special për shkupit kërë, me ndëru Maksut Daurin. Faleminderit shumë. Në t'jenë shamull për gjeneratat e reja, një shok i vjetër, një kolegë, një mekë, një dashamirë, që prej rinis dhe rinë në pleqinit. Ajmë ka metë rishë që rinë. Shkojmë pak, ti e ke kry, apo e ke mbaru normalin, ku në shkup? Po, normalja me mbarimin e shkollës fillore të djeqares, unë u bëna ma kangtari njohur për Gostivarin, sepse në për manifestimet shkollore, festat shtetnore që ishin, pa tjetër, këndoshim në shtëpinë e kulturës. Po, që ashtu ka qenë. Kur shkova normale, më dha një karakteristik të mirë arsimtarët. Shka të dha normalja? Sidomos drejtori shkollës. Normale, më pritën mirë në bas të karakteristikës, se shkrunte se kam qenë këngëtar, pranun grupin këndus, Surja Imami, i cili ka qenë profesori i nderuar i muzikës dhe ka udhëheq grupin këndus në normalen atëko. Nadire Krasniqi, profesoreshe muzikës, më pranoj si solist të këndoj në grupin këndus dhe kështu që jam afirmu si këngëtar. E, një mbres që më kalën, kur kom qenë viti 3, festoshim patronatin e shkollës normale, edhe në thirën radio-televizionin e Shkupit, që ti nëqizojmë program për televizionin. Po? Aty, kom këndu një kankë, o hajtë dalim mëjnë për bavqe, ku bili bile të po këndojnë, o hajtë mledhim o manusha që, katun dare në katun tri, o ullu ullu moj ullu ngat me e moj bukuri, ose u dojgja u treta u tret, u treta u dojgja moj më bërsti. Bravo, bravo. Bravo, faleminderit. Shkoj zonë edhe në radio, edhe në televizion për herë të parë, kur? Qatë dit, kryeredaktor Mirtezan Peza, njeri i Shqipëris, kështë mbaru muzikën në Firenze edhe normale në Elbasanit. Pre nga jebre qunti, dhe shëmë i Gostivarit. Po? Pa tha, pre kuj fshati, pa dhe shë nuk e dini ju, një është një fshati vogël. Folë mërë drejqë, të është pre fshati Gjonovicë. I kuj tje prej Gjonovice? Jam i Qëshiv Dearit. Ramadan Dearit? Unë abita të shkuj një fki njëri Ramadan Dearin tani. Ramadan Deari, mija im, kryetari bashkis lokale. A i ka fjetë në shpijen tonë si partizan me Tom Gjelljen e në atë kohën. Tha, unë kom fjeta ke ju kom hëngër bukë, për ti pas ke zanë bukur, a donë ti ti në qizoj shtë kankë. Është normal se du. Ishte dita e ejte. Ditën e hanë, tha nora 10, ti esh këtu. Mirë pa atëhere, do është ti të nështrojsh komisionit. Po, pa tjetër. Zotë një Hajrulla e din, se për të këndu edhe ai ka qenë këngëtari Radio Shkupit, në komisionit duhet të kaloshe për të bëshe këngëtar. Pa tjetër, pa tjetër. Për ndryshe jo. Gjashtë profesor të muzikës, njëni për tonin, njëni fjallët, njëni tekstin ato e këto, ritmin e kështu me rast. Inqizova 6 kankë, cilat? Dullen me sukses.
Cilat? Njena që kjo hajtë dalim në përbavqe. Në përbavqe, po. Moj Mirushe, Sviceruše. Moj Firude. Po. Të Ravdzana. Mëndej në përfusha ndërkodrina një kankë. Qeqiria Lushit. Edhe Qeqiria Lushit. Edhe këndoshëm Artizanje Lumës. Lumës, e qartë, Qeqiria Lushit. Atë kjo ka qenë këngëtare e parë, kanga e parë në Besë. Bravo. Shumë e sukseshme. Po, orkestri i mrekullueshëm. Student, shkup, këm këndu në Minduraku, shëshënia, shkupit. Bëhet fjalë për 68-ën deri 70-ën. Është mirë që ato mi cikë periudat. Mirë po mbashte 500 vjetori i Skënderbeut në Gjakovë. Unë si këngëtari e Mindurakut e kisha këngën Frin Murlani me Stuhi, Qjeli Shkobullante. Në në flamurin ku që zi, Skënderbeu më luftonte. Qa është? Po ku janë i niso burra? Po, po, vendin me shliru, po. Vendin me shliru, që besa dhe unë po vitë se s'mundëm shumë me doru. Po, po. Besomni, manifestimi është mbajtë në stadionin Vlaznimi. Gjakovë. Gjakovës. Publiku në kam. Në kam. Triherë më kanë këthi. Kjo më kalën përshtypje. Përshtypje që s'mund t'i arroj. Qa është? Kujtime. E dyta, kam qenë antare dhe i shëqënis kulturë artistike të Shkupit, Mirqa Acev. Shëqëri kulturë artistike e Macedonëve, studentë. Por, bashte festivali ndërkomtar, Marmara Festivali në Stambol. Marmara? Marmara Festivali. Në Aksaraj, Galatasaraj, Lisesi. Organizonte. Për fat, 52 vejet në autobus Macedon, vetëm një lodragjie kishte emnin Bajram, edhe Maksud Deari këngëtar. Shkaku që më mori ishte shefi i udhëheci i radiotelevizionit, violinist, Desko Deskovski, në duesht të neve se të keza atë bukur. Edhe në salën ku mbashin provat, në thiri, u tha kolegve, zoti Maksuti është shqiptar, për këndon shumë bukur këngë Macedone. Edhe tha, do të këndosh Zajdi Zajdi Jasë Sonce, këngëtari vjetër prej Katundit
këtë umbi të mathë, të këtë kanë qënë qalarë. Zajdi, zajdi, atë në sonë se, oh. E këndova unë ato aplausë të mathë. Mm-hmm. Këndova një kanë qëtër Macedone, më redali znaesh pa me të shmilice, koga se dvajca ta ljubef me voqiqovë ato gradinqe. Mm-hmm. Ato aplausë të mathë. A u pëlqenë zani maksutit, po. A do të pranojmë shoqni në turne për në Turqi, po ato. Edhe u bënë unë antarë. Kur shkova atje, për fatë mirë, vetëm unë e disha turqishte. U bënë për këthys. Shoqnit... U bënë kryesori atje. Edhe i kërkuam shumë se këto se dishin turqishten, ato se dishin maqedonishten. Edhe vendosja ishte në shoqërinë kulturo-artistike Stambollit, Galatasaray Lisesi. Ushtrimet i bëshim atë që kava teatrosi. Teatri madhë 16.000 shqyqus. E, bas një muaj, në festivalin komtar finale, unë këndoj 4 gjuhë. Shqip, Macedonisht, Bosnjakisht, edhe ndetiru në Turqet, detiruj kangë Turke. Thësh, mos një më më randoni se unë jam shqiptar, nuk e njofë mirë turqishten, kom frikë më zgaboj. Farket mes, nuk ka problem. Ne edhe të shkrujmë, ma shkrujtë në atërë në maqinë. 4 dite, 4 netë, une me atë ndorë, që më zgaboj dhe një fjallë. Ishte kanga, mundëm të përmendë? Po, më repse jo. Ofo, këzër që të lëllu duma, se lëllere dollu duma, ofo, Jyzik lirë yolladım, parmağına olmadı, ben seni severim, çok seni severim. Medenimi yolladım, bakana olmadı. Bravo, bravo. Turçin kam. Po. Finale, pse këndova Shqip, Macedonisht, Bosnjakçe, Bosnjakçe, Savet Tisovicit, Jablani se povjaju. Mm-hmm. Edhe, aty në erdhë interesant se isha internacional aty. Qa, pak. Një person në 4 gjuhë. Edhe dulen shokëshnit, ma që këshim zjedh për një muaj, ngrejnë ndurë. Po? Shtebudër bizën Din Kardashi, Kan Kardashi, Maksu Deari, Gosti Vardan, Makedonia, Jugoslavia, edhe më hudhëshin për pjetë. Kjo ishte një knatësie madhe për mu, ta përkëthem. Kjo është Maksu Deari, vlau jon i Gjakut, i Dinit e Imanit, vlau jon pre Gosivari, pre Macedonije të Jugoslavijës. Edhe më kanë shetit në për teatrin, aj teatri 16.000 shqyqus i merte, për në 10.000 prej dritareve, prej balkoneve, prej terasave që shqyqoshin për anët, për mu ka qenë një krenarie madhe. Si më pas lujt, në i Fenerbahçe me Galatasarayn, publiku, një muj, e përmene një muj, një muj kene nëjtë? Një muj, murën vendin e parë. Amo një muj kene nëjtë Turqia? Po. Në festival? Festival se ishin 84 shoqëri kulturo-artistike. Shteteve ndryshme, a? Për gjithë botës. A, gjithë botë, qashtu. Karakteri i festivalit. Karakteri i festivalit ishte... Botnor. Botnor. Aha. Edhe të marrë ish vendin e parë për i shoqërive kulturo-artistike studentare, për mu ka qenë suksesimat. Premija modhe. Premije madhe. Qashtu, qashtu, bravo. A i lodhë? Nuk jam lodhë. Të folë. A të kom lodhë? Jo. Një me, trego, ka dalë në muna me pushu, edhe me po më abe se kena nevoj për generatat edhe për një historik. Duhet edhe një moment tjetër të përmenë. Jo, të halakena me folëna me tyje, po në të me të lonë veç pak me pushuje. Kryt muhit, murën vend në parë po? Macedonia, Mirqa Acevi, dytin vend e murë Bulgaria. Edhe shkojmë një koncert në Bursa, me një që është fshati Kosovar. Po, a? Po, po Bursa ka shumë. Fshati Kosovar, po besa ishte sa që grani Gosivarit, këtë 2-3 mëtëmi banorë.
vjen një person, më thot, a je shqiptarve, vla, po. E kom nonën, tha, 90 vjeçare, që anë për ditë, tha, të shofe një shqiptarë me veshje kombëtare. Tha, se 1951 në kanë dëbu prej Kosove sërbet me qytek, me dhunë. Me dhunë. Edhe nana tha 90 vjeçare për ditë qan, pa më pa një shqiptar nuk ndjel shpirti. I thëm drejtorit, a ka mundësi i këshu këshu puna. Dhe të unë kam frikë më ndodhe ty diçka, ma për mu shko. Shpije madhe më pret nana kosovare në krye në Qardak. Dhe të u gjali nanës, ku qiti zoti, për qafon, si kur me më pas djalin e vetë, me lotë në sy e malëngjime për Kosovën edhe për veshën kombëtare. Kur më kujtohet, momenti në qahet. Besojmë. Tash në të besojmë e limu në atë moment kur ke qenë ti atje. Ato kanë qenë pa përshkrushme në ato momente. I vetëmi shqiptarë me kongë, lëjshme me veshje kombëtare, apo? Me veshje kombëtare. Bravo. Me gjëmatan sullari. Do më një vetëmi shqiptar, në mesin e nacionaliteteve tjera. Kur shkoshim në defile, po, me gjithë shëshnit në për Stambol, bravo. Unë e mbasha flamurin Macedonë edhe hetësha për asaj vjes bardhë për Aksaraj. Aha. Edhe gjithë shqiptarët që ishin më aplaudonin, bravo, shqiptar, bravo. Me identifikuti me veshje me... Mande ne shkum në Drene, shkum në këtë kryoqytetin e Stambolit. Ankara? Ankara, Konya, ato qytetet më të mëdhaja, edhe një mujë tjetër. Edhe kjo ishte aje suksesi i mati imi. Nuk e kom të jo morë vizën të taman. Që? Në atë kom dhan një diplomë, por këto të shoqënisë, a ishte 80 me 60 që më dhan Marmara Festivali për vendin e parë. Marmara, që kjo Marmara? Marmara është deti Marmara, po në përmjet detit e ka marë Marmara Festivali. A ka konotacionin që pithojnë tash? A ka përmbajtin apo prejordin për fjallëve Shqipe kjo Marmara? Marmara të të rrejnë. Nëjse. Po kryesorja ashtu është quajtur festivali. Shderve ka birota.
Rasule që me kovën e mirë e vishë që ato jenek e marë shala gjalli nënes stërë ka virole Marshala Gjallinones Shtjerë ka biroleze Sulli që Dy kolegë, dy shokë, profesora, po na përshkruani pak atë jetën e juve, pak a shumë se prapë do të kthehemi te Vacamaksët, shoqërshna shumë mirë, edhe jemi ambientuar në një vend që më të kohë nuk kemi qenë kështu në kësi ambient. Pak, rinin e juaj, punën e juaj, bashkëpunimin, po edhe kafën, po edhe nejen me Vacamaksët. Është një misioni është dedikuar sot një Maksotit, po, po. Por ne jemi shokë të ati. Po, kolegë. Aji më bo shumë qefë që përmendin normalen, bravo. Se ne jemi të arsimit, normalen nuk duhet të arrojmë se aty kanë ndalë kuadra. Kuadra shumë të përpikt talenta. Për edukimin, për edukimin e brezit të ri. Bravo. Muzika natyrisht se bashkan gjitët. Qartë. E po unë jam slugan për një familje normal ashtu, por kemi pas arsimtar shumë të mirë, pasi më lejuat të flasë. Pa tjetër, jo, jo, na kemë respekt. E nderoj zotni më fitë që në Imeri, që ishte prej Gjino Kastre, e ardhur në Strugë, më ndeshkoj në Zhitoshe, atje e likviduan. Aji edhe zotni Samishehu, Dibran, njëri me kulturë të gjërë, me edukatë të gjërë, me babën tini ishim shok, tha, Andeaga, djalin e këtë mirë të sjellshëm, flasi, pre aty të filloj të shpak se, të shkojsh në normale, se atëre normale e ishte qendër, nuk kishim as gjimnazi, gjimnazi vonu. Vonu opgne në qashtusht. Me dy shokneve, një Lutfi Rika, Ramet Liesht, arsimtar shumë i mirë ishte, me atë me nga një kufer kemi shku vetë në Shkup. U registruam, atje na kanë pritë profesorët shumë të mirë, në krye me Zotni Qemal Mësliu, drejtor, Zotri njeri, Avedin Krasniqi. A është gjallë në një për e këtyre kuadrave? Ti përshëndesmi? Nuk është për fatë se kaluan gjatë të se 58-ën unë e krya normalin. 58-ën? Po. Atëre ishte normalia me 5 vite. 5 vite, qështë. 4 vite edhe 1 vjetë. Mua më dërguan në Gostivar këtu. Mësus. Nuk e kam njoftë asni. Në shkollën Ismail Qemali, atëre Mosha Piadi ishte. Kisha 29 nëzënës të cilët janë të gjithë të mirë, janë profesora, janë doktora, ashtu krenari, se kisha një qef, jo vetëm unë, për shdo arsimtar, nëse nëzënësit që i ka për para ti, mendon ato të bëhen më të mirë si që jam unë vetë. Edhe me të vërtet ato bëhen më të mirë
më të shkolluar, se unë kem edhe jam trenar me ate. Bravo, e u takut me Maksud Dearin. E me Maksud Dearin, ashtu është, se aji 69-ën është atë erdi, unë ma kisha kryer, ma ndeshkoha në studime më dhanë mursë, më baronë në muzikën 62-shin, i shkolluar me muzikë, erda prapë në Mosha Pjade, aty u takua me Maksud Dearin, por Maksuti, përshkak se unë ma i takonja muzikës ma, luanja me violin, mandoline, ashtu, pa i ishte shembul zëri ti këmblonte, gjitho këmbi me të vërtet, qysha tëre, e u më shkak disa kolegë, disa entuziastë të muzikës, e formuam shoqërinë 71, shoqërinë Besa. Besa. E aty ma, do të gjeni gurë të melë e parë të shëshni Besa. Shëshni Besa, ashtu është. Bravo. Ashtu është. A ty të një keni grëmullu talentat jënë lemë ruë? Absolutisht, absolutisht. Keni që pasë programe, koncerte në Besën? Po, po, kusë kemi qënë? Por, tash po të filloj ato me morje të tregoj në Turqi, në Karpus Festivali. Po, po, po. Kemi kaluar shumë bukur. Në Kosovë, po ashtu në për qytetet. Po, kone njoftur. E ajo që është ma e rëndësishme, 81-shin kemi qenë 15 ditë në Shqipëri. Kemi qenë shoqëria e dytë ose e tretë. Po, atë hap pak, që deshtem me bo pak atë të mardonit me shku për Shqipëni, u hapën 80-ën pak. 81-shin. 81-shin, ha? 81-shin, por kemi qenë shumë të pregatitur, sinqerisht. Bravo. Enver Stafaj, Shabat Stafaj, Maksud Dehari, Anife Sejfullah Reçani, kanëtarë më të mirë kanë qënë. Tanë edhe Shahinderja dikur ju bashkanë gjithë. Ashtu ishte, se atëre kishin, se Enveri ishte në Radio Prishtine dhe binte dhe në binte edhe kanëtarë. Apo në dhupak, dishkash, apo në dhupak? O, basë, që shkoda në përra, Kosova, Shqipënia. Që shdu shpojnë? Se shikus të bërë me shkrejtë, që është dhe kënja? Unë për zëtri Maksutin, me janis me folë, edhe pëse jam shumë majeri, unë jam dzansi tina, unë jam kolegu tina, unë jam... Ajo është shoko i babi tim, duhet me folë shumë, po, ma kryesore. I ka shkurta pak. Maksut Dehari, i takon në generatër, me thonë, generatës që parë për dytë mas luftën të impotrore si këntarë. Edhe është koha kërë kanë qenë Shaban Stafaj, Gali Krubi, Anife Sejfullah Reçani, mirë po, si vokal i muzikës Mirfill Burimore, po logu, shumë i dobu. Me gjithë se, Zotë të Maksuti ka këndu edhe muzikë, po Shqipërisë në asme. Po, këmë të trevat ndryshme, me losin. Aty është vokalit i spikat të muzika e pologut. Pologut, është e vërteta, ja. Aty e ka ndryqimin. Aty e ka ndryqimin edhe shkelqimin, pëse ju dhe të tjerat. Po, me, ta është po fërë pak si kolegë, se ne kena punua në shushni, ma shushni vese. Më ku qenë fizarë në qisë. Po, gjatë do koncerte këna marë, në haqë në kësut, që nuk harovi. A daloni nëj koncert mas shtorë që ka qenë dhe publik? Për kohën time, mas prishës i Shqivosadis ka qenë koncerti në manastirë. Para prishës? Jo, prishë Shqivosadis. Po, da mo ki nëj një tërshme. Para prishës unë kam qenë në shkohë. Kam qenë duke u shkolluar. Aha, të po mirë, ti ma vonë, ma i. Mas prishës, koncert i parë, është një e parë, që ka bo buj në manastirë, ku shqiptarët akoma nuk kanë guzu në folë shqipë, ka qenë koncert i Besës. Në manastirë. Ka qenë prezent, a do më kështë, Shaban Stafaj, Shahindere, Bëdajo, Sinaz Vlgari, Izmit Saliu, Indje, i takon generatë sërë, profesori Ajvola Vojina, Zudi Stafaj, edhe shumë kolegë tjerë që tash
mehanis me fol do shumë. Jo, po është vërtet, pa ka shumë me dalu pak do disa momente, disa raste. Kjo është një moment që mund ka me nevojë. Kujtime, janë ato. Çdo lëmi tjetër që punon njëri diçka të veçantë, ka, përjeton diçka. Dalmi pak te, krijimtaria jote, të këndimi jote, po, tekstet, kusht i ka bo? A ke kënu kong të interpretu me prej tjerë kongtarve, a ke bo tekstet, ka dhon tekstet të reja dikosh, e ke kënduhe? Nuk kuptova. Me tekste ka hje furnizu, a vetë i ke shkruhe, apo kong të i ke interpretu të kongtarve tjerë, apo të ka dhon dikush tekste të reja? Këm shkrujt edhe vetë, tekste, po më të e prejmë furnizu prej Këngëtarëve popullor që kanë këndu këngë polifonike, por unë disa prej tyre i kom adaptu me orkester. Për shembull, Hasan Simnica, po, ka qenë pjesëmarrës në luftën e 1902-shin, edhe ato, kur e këndoshëm Hasan Simnicën, më akuzoshin policisë se këndoj për Gjem Simnicën. Gjem Simnica Gosivari ka qenë kreballist. Dhe mërshin e për policisë ka 12 orë, ka 24 orë. Por, atë kanë ku ne kam nxjerë në dritë, se e kam digju prej më pleqve. Por ama e kam përshtatë për me u këndu me instrumente. Po, e ke reformu pak. Në atë stilin popullor, në atë kuptimin merite me meret. Ashtu ka qenë. Por... Këtu jemi në luginën e Vardarit. Treva luginës Vardarit, a thirët kjo treva. Për mund, burimi i Vardarit është ofër. Këtu është pëllok. Pëllok, po, pëllok. Tash, polifonia prej Shkupit, dhejtë prespa, krejtë polifonia, dhe mund, folklori ju është polifonia. Polifoni, po. A dalën prej Kërqovës në Gostivar, prej Gostivarit në Dibër, prej Dibërës në... Me gjëse Dibërant, ma tepër, i përduar në Shqipërinë Spesme. Jo, ma tepër, Veri. Po, Veriut, qatë jo... Po, muzika Dibërant e ka karakterin e vërës. Edhe, ka, qashtë është. Po, Struga, Uri, Respa, a dalën polifonia. Dhe polifonia, tash ju si profesionistat muzikës, në atë kuptimin të shkollum, thëjnë, përpore kanë thonë, edhe njerës të me që më kanë thonën, nëse vetë ato që ka shkru, po vetë ato që e ka vujt, ose e ka punu. Ta shqiu polifonien, që shë karakterizanin në aspektin muzikor, profesionist. A mund dhe mund të falë? Po! Pre 1969, unë formova një grup muzikor, me harmonik, klarinet, violin, bas-gitar edhe bubnje. Po? Edhe fillova të shkoj në përdarsma. Prej Opajet, Kumanovës, ku fi me... Po e di, me Preshevën. Me Preshevën e deri në fshatin Krani të Prespës, ku fi me Greqin. Nuk ka vend në anën e Sharrit, edhe në anën e Malit That, ku ka fshat shqiptar, ku nuk kom qëndarësëm. Edhe e kom përjetu vetë atë polifoninë. Toskët, djetë, Prespa, Manastiri, kanë gjuën toske. Toske, qarë. Edhe këndojnë kangë polifonike në gjuën tosknishtë. Dialektin tosni. Tu këthy këndej. Këndojnë ka fshatra të Prilepit, edhe Manastirit, Manastirit edhe ato këndojnë thash, fshatrat e Prilepit këndojnë gjajshëm me polifonin e Kërqovës. Mirë po, qyteti Kërqovës me rrethin ka melos karakteristik që këndojnë 4-5 vetë edhe kanë këngët dalohen prej kangëve tjera, prej qyteteve. Qa është, kjo është.
një ndër veteranët ka qenë shoku im i dashur Vebi Aziri, këngëtar, veteran i këngës. Jo vetëm që ka këndu, por ka shkruajt edhe një 5-6 libra për shehirët e Kërçovës, edhe mënyra e të kënduarit në Kërçovë. Ate ma mire ka përshkru edhe piktor ki shkrimtari jonë, po, cili e ka shkrujt kangër një kangër maksudarin. Ta është do të pyti. Edhe a i ka shkrujt për shehiret e Kërçovës, e tani dal në Gostivar. Gostivari poshtu këndon polifoni, të tova për shemëll ka pak dalime, me gju, me vëto, edhe shkupi dalohet. Dalën shkupi me Kosovare, po, me anina, po, po, dalën ku mënohë, më dalën shumë. Vajdi është një alorus i kongës folklorike, edhe i zgjell kongëtarët kë, cil, jo cilë dënë, po cilë t'i pëlqenë. Kërë janë të mirë. Kërë janë të mirë, edhe ti ke po tekst edhe për Bacen Maksudeari. Hadë të regona pak me atë tekst, edhe kushe kënan. Unë më s'ta prezentoj, më s'ti prezentoj, unë atë gjonë, po i prezentan ti. Maksudeari disha të cek një, kur ka këndu në për darsmat, kur dikur darsmat po është në natyrë, dhe më thënë, jo në lokale si ku sot, të bini kantar nga Kosova, nga Shqipria zunë pak ma vonë, po ta që kishin të drejten të vinë, të nënjë në natyrë, të bëheshin aqë shumë njërës që ista merë me një tëftumë dhe paftumë në dasmë, se ishte për para një, dy ose tri dite për para ditës e dasmës. Edhe ishte dhe Maksud Dehari, jo njëherë, për ka qenë në shumë rase, ka qenë në Kërçovë në dasmë, po në do të veqo një rase të se gudzoj të afem. Ishte një gjallë jetim, mardoheshte aj, e kishte shumë merak që Maksud Dehari t'i këndu e ti në dasmë. Mirë po kushtet ekonomike, situata ekonomike ati nuk ja lejonte që... Nuk ja mundësante me morë. Nuk ja mundësante, faktikisht të thirë ndasë. Mirë po ky, sigur që era si kujtohet, i shkon fjallan në vesh, e thira gjallin, thotë, shtu, thotë, kom marak shumë, po thotë, s'kom mundësi. Kur e ke, thotë, darës, po e kom filan ditë, ose datë një atë këtu. Thotë, në ke këtu me gjithë grupë, komplet, pa pages, falës. Edhe atë natë që ka bo një atmosferë impozante që ista me Armenja. Dhe me thonë, karo një përshtypje të jashtë zakonshme. Maksud Dehari, si i thotë populli Birbili i Pologut, ka kënu me mbesin e vete, me vajzin e vlaut, me dashurit Dehari një duet i famshëm, t'i themi ashtu. Jo, po dishtë të them që Masjel Shojzoni, heshti kënga Maksud Dehari, që i thomi direkt, heshten albumet, heshten tasmat, heshten gjithë shka. Era është në fije, edhe më lindi ideja që të thurë një tekst për Maksud Dehari si këngëtar. A i ka qenë edhe është këngëtar. Më thonë, ju se ka qenë këngëtar, për është këngëtar. Është këngëtar, vepra i, vepra se lenë me, me... E bona tekstin, ja shova, e lezoj i për që, thash, unë kom dëshirë, thash, këndoj vetë, nuk di, por, i kom kolegët që i njofë edhe janë shahira shumë të mirë, Mehmet Petrov që i Sutrashiti, të cilit i përshëndesim me këtu, për cilë argu. Edhe është konga, hec edhe një YouTube, hec gjithë kund kong që i dedikohet Maksud Dehari. Bravo, bravo, faleminderit. Pasa Maksud Dehari, me full, me full, me full sa dush, një bagazh, i pashtershëm. Edhe, konga dhe arsimit të dyjat, në konat atë fështira, nuk ka qenë letë me i kultivue. Asë me punu në arsim, s'ka qenë letë, po asë me kënu në atë kohë, s'ka qenë letë. Në rathonat që jenë konë të azonë, të hershmet. Unë si arsimtar jam punësu që e 69. Atere, 71-shin, bas 2-3 vjetëve, u formu ansambli kulturo-artistik Besa e Gostivarit. Po. Edhe unë kom qenë zbashku me Zotën Heru Lajnë, indjeri me Lizenku, kom të shirë t'i përmendë se kanë qenë shkaktarët
e formimit të ansamblit, se në atë kohë të vështira nuk lejoshin. Është vërtet, është vërtet. Me formimin e shoqërisë kulturore artistike. Sa herë dhe kem figurën e kësaj deorit. Po. Jam antarësu, pishtat e njëshin në besë. Mirë po, i kam ndjek edhe koncertet që jepshin në shkollë, për shembull. Gjithmonë kam ndihmu nxënës të cilët kishin talent për të këndu, i kam paraqit te zotnia Irulaj si profesionist, po. Si profesionist. Qashtë, po. Kështu që kemi qitë në dritë shumë këngëtar. Këngëtar, bravo, bravo. Pre këtine vlenë të përmendet, për shembull, Fikrie Veseli, Dashurie de Ari, andaj... Ka shumë, kërkoj falje për tjerëve. Unë i kom zbulu, kërkoj falje. Sa albume në plaka të rike bo? Në plaka ndihës që? E, kjo është ajo gabimi maj madhë, se unë kom bo, kom inshizu radio televizione në Prishtinë, edhe në Shkupë, por u pregatitëm, i kom fotografit aty, u pregatitëm 69 të bëjmë një CD, Aleksandrovac, ishte ajo... Po, po, diskotonjë. Kryje me Ismail, Ismail... Ismaili Hoxha, ishte kry redaktor. A i vinte në Gostivare dhe i mbashim ato provat. Edhe i pregatitëm një 6-7 kankë. Mirë po, përfaqësues për Aleksandru Hacen ishte Matej Matevski, ma vonë u bo minister i arsimit. Nuk në lejoj, sa aji ishte përfaqësues që i merë të tholat për aji. Sinan Zërbeori, gjenerat me ere edhe shumë me ere se Maksud Deori, që ka përna thu për figurën si kontor për Maksud Deori, pas e Maksud. Për me thonë për Maksudin kemi shumë, po... Pak. Në pikat shkurta nga që... Keni ndëru që keni orë. Ju përgëzoj juve, që kemi në iniciativën për këte emision, nga që Maksudi është më meritor... Faleminderit. Për një emision të tilë, për të njoftu publikun më gjërë, më të rritë... Faleminderit. Kush është Maksud Deori? Ja, une, si fëmi, nga shprëngullja nga fshati i Milindjes, e kam pas fqi të spaj. Ka qenë shok me babajnë tim, në ndjerë. E kam pas arsimtar në shkollën fillore, në dhamën e biologjisë. I kam grevesht ka për jo? Jo. E kam dërë se ishte kam të... Kam qenë një urtë si sinzanës, dhe i mirë sinzanës. Kështu më rënë shumë për nëjshë balë. Ashtu e kam. Hajde të lutëm se në shëmbullor. Edhe qëtu Maksudin e kam pas idol në atë kohë nga që është një ndërkëngëtarët më të hershëm që theu akullin e disa zakoneve që ne para nuk i kam pas shqiptarët, më thënë dasma shqiptarë janë bërë mënyrat ndryshme më shumë ti me muzik të huj se sa me muzik shqip. Nga që doli Maksudin skenë, në atë kohë, unë kam qenë fmi, jam në zënë si ti, po pastaj me kalimin e kohës, unë e filova të këndoj, arrita që bide me Maksudin të këndojmë edhe me një grupë, dikur, nga që Maksudi për një kohë të shkur të largu, tash nuk dim kujtojtë se besoj që shkoj diku në Malt, në të zi, apo në Kroaci, në një lokal hapi atje, edhe unë e zavendësova si këngëtar në grupin e Qëllëni Maksuti, që kishte atëherë. Kur u këthi Maksuti, pastaj, unë nuk u largova më nga i grupë, por dy vitë mbajmen që kënduam zbashku në përdasme, kam një kujtimet mira me Maksuti, nga që më pranoj mu një shajri si këngëtar atëherë, kam marë mësime nga Maksudi, këshilat mira,
Ka qenë një kohë gjatë kryetar shoqënisë kulturalistike Besa atëherë. Edhe mbaj mend shumë gjëra, mirë po tash nuk na premton koha sepse emisioni është për Zotin Maksutin. Edhe mbaj mend vetëm festivalin këngë Ostruk, kur ka qenë kryetar Zotin Maksutin, unë kam zënë vendin e parë si këngëtar, që ishte konkurenca dhe shumë e madhe. Edhe njerë juve ju përgëzoj, Maksuti të jurojmë jetë të gjatë dhe të lumtur. Shumë faleminderit, respekt për juve që na keni nderu edhe neve, po sidomos keni arë me nderu e karierën dhe veprimtarinë edhe djersën e Maksut Deharit. Tash, e përmene një detaj në atë ku, në se dipë që shqemi të ku, unë shpesh kom qenë në Ars Maknina, 70 nishën, në gostivar për herë të parë, kam qenë. Te kush nuk e dije, ka punu në Gjermania i person, nuk e di, me një daj të amin në dijes post, kanë punu bashkë. Shumë ka qenë, jo vështirë, po e dhimshme ka qenë ardhja jo në Knena, e dhimshme ka qenë, situata ndryshi ka, ka edhe të na nuk ka qenë letë, po të ju ka qenë edhe ma vështirë, edhe ma vështirë, edhe ma vështirë. Qysh dhe koftë, ajo kohë më supërserit, po ju lumë gjithve në atë kohë, në gjdo fush tjetës që kanë kontribu për qashtin komtare, Zoti shpërbleft ata njerëz, edhe pëse si janë këtë botë, po ata që janë këtë botë, Zoti edhe shëndet. Një mirënjohje ma dalume, unë më duke që ta e mora që e ki për, jo për zamër, po ma të respektume këtë mirënjohje. Po kjo mirënjohje është dhënë prej Radio Televizionit 21, aty është e për cilun ajo veprimtaria ime, edhe ka pas një negocion gostivari për gostivarasit. Aha, po, po, e kom pas për cilun. Kush ka bo në fushën e kulturës. Kulturës, bravo. Kështu dhurate ka marrë edhe zotni Hajrulla Volina, kanë marrë Sinan Zilvari edhe shumë artistë tjerë, të cilët kanë vepruar në shoqërinë Besa edhe kanë kënduar në për grupe të ndryshme të darsma. Bravo, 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 bravo. Në kohën kur këmë qenë... Në duar të kitje, bravo, bravo, të ljumë. Në kohën kur këmë qenë unë kryetar i Besës, ka qenë këngëtar i dalluar zotëni Sinan Zilvari. Po, mësulladhe këta. Kangë Jeho, ka dashtë të këndoj një kangë tjetër, unë e komu zu të këndoj kangën për lirisë të falë shqiptari. Bravo, bravo. I ndjeri Ramadan Sokoli i përmendu një Shqipërisë. Mësë më largo për Maksut Deore, se po më largon shumë. Shumë po më largon, mësë më largo për Maksut Deore. Sa e kanë dhe gju, këtë dhe Maksut Deore, dhe gjëmë, baca Maksut. Kultivimi vetë, puna jute, e kolegve të të asaj kohë, ka qenë e ardë, po ka qenë e zërshme sa Bjeshka dhe sa Moli. Kur të ndodhi për fatë keshë, shikus të ndërum, basa Maksut është shnosh, është mirë, me shëndet familjen mirë, edhe kur të tërë kuha, jo kuha po rasti, apo defekti, apo qysh me thonë, për mës me kënu më kongë. Me keqardhje po e thëmë këto, po du të të cekim se njerës mund me thonë aty pësë shkët. Për fatë keqë, në basë shqirimit, dhe më dhe në basë në vetës, për sultën e qafën, që është një heroin e gostivarit, ngri është e një përmendore, edhe du është të këndohet kanga e sultën e qafës. Kërqovarat e këndojnë, për këndojnë formë polifonike. Polifonike. Unë e kam adaptu me muzikë. Me ritëm dhe kam këndu bukurat kangë sultën e qafës. Një gazetar i radio televizionit, Nazif Selimi, vjen më thëtë lutëm, sunë këm gjetë person tjetër, ta këndojsh kangën e sultanës, me ato magnetofonat e mëdhej, në shtëpi. Unë ndjeva se së mundëm ta këndoj, ta mbrej zanin me kavala. Dhe kavali ka didure, edhe i thom, shokve nuk mundem, thom, ta mbrej këtë zanë, diqka më pengon në fytë.
sikur me pas një lyth, një gogël ani diçka si thënë. Një gogël në fyt, një kokërmisë sikur me pas. Qashtu. Edhe bosha. Edhe e ulën ato atë pak në fyll, tonacion. Me një asi, edhe fatë kisha djalin me vetë, ndihmoi edhe atë, e incizum për emisionin, shkoj në radio, u realizua emisioni i Sultan e Qafës. Erdha në shpi dhe i thëmë shoqës, unë nuk jam mirë, nesër shkoj në Shkup. Dhe qërke e thërë, shkon di që kam fit, shko. Ka qenë 28 se këto në gjarjet fatkecis më bajen men, 28 prill, këm taku një mjek shumë të mirë, doktor Rovçanec që më pa edhe tha, dhe vish më bas festës një majt, dhe dalish me shok, dhe marish një qinq, dhe pjekish, dhe bëjsh, është pak të mheke nga jo mendimet e këqin. Po punë nga stresi. Ashtu edhe e kombo. Shkova me 3 majin, a i më njere më shtu në operacion. Për fatë mirë, në kordën e majtë zanit u gjetën vetëm 3 qeliza maligne, kancerogene. Më boni, nuk shkova asë se rezatim, asë hemoterapi, kur gja shpëtova që ashtu bëhatë operacion, por 2 vjetë e humë bazanin. Mm-hmm. Bas 2 vjetëve më qojtë një logopet, specialist për ushtrimet zanit. Masoli që këtë zanë që kam. Jam i knaqun. Bravo, shëqër. Shëqër zati që shpëtova. Ja, dhe nëshme po, edhe e lumë të në pasi që jetë. Kam një emision me Rauf, se i diun, edhe kam thënë aty në atë se, ma mirë ta kisha humë një kam, ose një dorë, e ta kisha zanit. Jo, jo, zot, jo, mirë po shëqënia në misia që kanë digju, pleçnia, kanë kritiku. Pleçnia, të kishë zonë, me të shu zoni. Po koma të vynë alo. Ashtu është. Edhe dora të vynë alo. Ti lunë edhe valle, ajde dalë me pak për asaj stresi. Ti lunë edhe valle. Po tash, ajo, kanga, muzika, gjithmonë të qonë edhe të lujshë edhe valle. Tje për ito. Kure në gjenë. Qashtu? Për shemë, kom një kangë, po shkom vasha rrëthit lumit. Mm-hmm. A ishte kangë e fshatit që ato lojtarët matë mirë të fshatit e lunjin me zurla, me ndaleshin zurlat edhe fillon të kanga, ritmike, edhe shumë kangë qera që i kom përshtat. Po kom fotografi në fshat Maksuti Ledale, 3 vjetë kom përnu më susë në Simnic, formoma grupin e valtarve, grupin këndus, si mësus fshati. Edhe ato kam vepru, edhe ma din për ndërë, sot në zansit e mi, bravo, përveqi, bravo, studentë, bravo, tjerë. Bravo, bravo, bravo. Shikus në nërumë, të flasme, të flasme, të flasme, apet asë qerekun, asë nuk mujmë të hargjojmë, kër është fjolla për një veteran të kongës, apo të kulturës, apo gjithë dëla mi e tjetës, Maksud Deari ishte kë, në pika shkurta, Maksud Deari ishte kë, në vlerat e kongës, Maksud Deari ishte i pologut kë që la gjurmë të palëshushme që gjeneratat në vazhdim sigurisht kanë me shka të mburën edhe Gostivari, edhe vendlindja ti, po pse jo edhe ne Shqiptaria. Do t'jallom radhen Maksud Deari pas një dy fjalve të Recep Abazit nga Medvegja, ta nderojmë pak këtë konak në gzimit, një dy fjalë për këtë trevë edhe për këtë burë. E më përshëndes të gjithëve këtu në studio, po dhe shikuesit e televizionit tuaj, të cilin televizion, si pas mendimi ti mund të quaj një televizion me kuptin plot kombëtar. Pane bërë. Edhe ju, zotri Berisha, si u dhesi këti emisioni, jo vetëm në një pjesë të trevave shqiptare, po në thuajsen të gjitha treva shqiptare, kjo është një punë cilën po e bëni për kombin, për atë dhevën, edhe për këto vlera kombëtare të cilat kanë lindë në
treva të ndryshme shqiptare, por me një vëmendje të veçante për Cevolla Bacin Maksut. Po. Edhe profesorin. Gjithë edhe profesorin tjetër, edhe këtu. Edhe më duket sikur këta artist kishin lind jo në vende të ndryshme të Trojës shqiptare, po sikur kishin lind e tishin rrit në një shtëpi shqiptare me këngën e tyre, me kulturën e tyre, me të arriturat e tyre. Andaj, është një moment shumë i rëndësishëm i kënaqësisime, duke falenderuar Zotin edhe ju Zotri Berisha lutem, që më keni ftuar, lutem, që t'jem edhe ta shoh e ta dëgjoj një histori të tërë të kulturës së kësaj treve shqiptare. Zotit bekoft, Zotit dhatë shëndet, të ruaj ty edhe familjen tënde, edhe këta shok me cilë të ke vepruar, edhe keni ngrit kulturën shqiptare, sepse kjo është një pjesë e trevave shqipe, e kulturën shqiptare, e cila është një pasuri shumë e madhe, e cila është kultivuar e ruajtur në kushte e rrethana shumë të vështira, e që duhet vazhdoj tani kur kushtet e rrethonat janë shumë më të mira, se kur keni vepruar ju, kur keni filluar ju, prandaj unë uroj shëndet, uroj gjithë të mirat, Zoti u bekoft, Zoti e bekoft kombi shqiptar kudo që tje. Falenderit. Struga Medvegja, Kërqova, Gostivari, Gjiloni, Ferizaj. Falenderit Eduard Drogitje për gjithë juve. Bashkimi Trojës shqiptare. Falenderit. Proja lumë rodhëm kongëve të duajenit të përlës kongës Shqipe, Maksut dhe Orit, në vazhdim Shqipus të ndërum, me kongët e ti dhe stilin e ti dhe interpretimin e ti të mërkullushën Bilbili Polubut, Maksut dhe Orit. Falemderit shumë për biset, tash kongës ja lumë rodhëm. Me gjallë akunjën e
Dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pullë të vetme dhe madje pa zhurmë. I cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast.